Heresy Ignited. Si një kandil ndriçove ortodoksin, dhe drita jote ndriçoi Greqinë dhe Shqipërinë. Mësimet e tua u dëgjuan nga do, dhe frymëzuan mua dhe këdo. Se fliste Krishti me gojën tënde, se bekonte Krishti me dorën tënde. Lavdi Perëndis që të kemi shenjtor. Lavdi Perëndis që të solli në mesin ton. Asnjëherë s'ua dim vlerën atyre që kemi, por prezencën tënde do ta duam kudo që të jemi. Bekimet e tua paqim, Shën Ignati Hirësi, meteor nga qielli dërguar prej Krishtit Perëndi. Si një kandil ndriçove ortodoksin, dhe drita jote ndriçoi Greqinë dhe Shqipërinë. Mësimet e tua u dëgjuan nga do, dhe frymëzuan mua dhe këdo. Se fliste Krishti me gojën tënde, se bekonte Krishti me dorën tënde. Lavdi Perëndis që të kemi shenjtor. Lavdi Perëndis që të solli në mesin ton. Asnjëherë s'ua dim vlerën atyre që kemi, por prezencën tënde do ta duam kudo që të jemi. Bekimet e tua paqim, Shën Ignati Hirësi, meteor nga qielli dërguar prej Krishtit Perëndi. Si një kandil ndriçove ortodoksin, dhe drita jote ndriçoi Greqinë dhe Shqipërinë. Mësimet e tua u dëgjuan nga do, dhe frymëzuan mua dhe këdo. Se fliste Krishti me gojën tënde, se bekonte Krishti me dorën tënde. Lavdi Perëndis që të kemi shenjtor. Lavdi Perëndis që të solli në mesin ton. Asnjëherë s'ua dim vlerën atyre që kemi, por prezencën tënde do ta duam kudo që të jemi. Bekimet e tua paqim, Shën Ignati Hirësi, meteor nga qielli dërguar prej Krishtit Perëndi. Si një kandil ndriçove ortodoksin, dhe drita jote ndriçoi Greqinë dhe Shqipërinë. Mësimet e tua u dëgjuan nga do, dhe frymëzuan mua dhe këdo. Se fliste Krishti me gojën tënde, se bekonte Krishti me dorën tënde. Lavdi Perëndis që të kemi shenjtor. Lavdi Perëndis që të solli në mesin ton. Asnjëherë s'ua dim vlerën atyre që kemi, por prezencën tënde do ta duam kudo që të jemi. Bekimet e tua paqim, Shën Ignati Hirësi, meteor nga qielli dërguar prej Krishtit Perëndi.